Përshëndetje të nderuar teleshikues, do të jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve ku ndër të tjera do të ndiqni. 6 protestues janë lënë në arrest me burg me akuzën se kanë plagosur policët në protestën para kuvendit. Dje u arrestua edhe 18 vjeçari Daniel Dobraj si autori i plagosjes së policës 24 vjeçare. Shtëpia një katëshe e tij është shenjuar për të shkatruar. Prindërit e tij thonë se pas ndalimit 18 vjeçari është dënuar dhe janë thyer gishtat. Në Peqin banon familja Ina Nukes, 24 vjeçare, anëtare e repartit Shqiponja, e plagosur në protest. Babai dhe gjyshja e saj që e ka rritur tregojnë se përse Ina zgjodhi policinë dhe kundër dëshirës së prindërve të saj. 24 vjeçaria Ina Nuke ka dalë ndër më të mirat në shkollën e policisë. Në ceremoninë e marrjes në dorëzim të 134 mjeteve të reja për policinë e shtetit, kryeministri Rama foli për ndryshimet që duhet për të përmirësuar punën e policisë, ndryshim në shërbim dhe futjen e teknologjisë. Rama hodhi dhe idenë e krijimit të gjandarmerisë dhe për një luftë pa kompromis në 3 vitet e ardhshme. Qeveria publikoi 3 emrat për anëtarë të bordit mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë. Me vendim të qeverisë Ramës, ai është propozuar së bashku me Edlira Luçin dhe Suela Popa, bashkëshortja e deputetit të LSI-s Vangel Tavo. Kuvendi propozon Arben Malajn, Artan Hoxhën dhe deputetin e PD-s Florian Mima, por ky i fundit i tha Top Channel se nuk do të pranojë. Universiteti Politeknik del më i korruptuari e pas tij vjen Kamza. Kjo është renditja e universiteteve me probleme me korrupsionin, sipas një listimi të qendresës qytetare. Të dhënat kanë dalë nga intervistimi i mbi 500 studentëve. Ata tregojnë se forma më e zakonshme e korruptimit është blerja e notës. Ju njohim tani më gjërësisht. 6 protestues janë lënë në arrest me burg me akuzën se kanë plagosur policët në protestën para kuvendit. Dje u arrestua edhe 18 vjeçari Daniel Dobraj si autori i plagosjes së policës 24 vjeçare. Shtëpia një katëshe e tij është shenjuar për të shkatruar. Prindrit e tij thonë se pas ndalimit 18 vjeçari është dënuar dhe janë thyer gishtat. Babai i tij Viktori refuzoi të intervistohej, ndërsa pranë familjes qëndrojnë edhe deputetët e Partisë Demokratike. Ndodhemi pranë banesës së 18 vjeçarit Daniel Dobraj, i cili është arrestuar si personi dyshuar i plagosjes së rënd me dashje të efektives së repartit Shqiponja në protestën përpara parlamentit. Familjarët të 18 vjeçarit janë shprehur mjaft të tronditur nga ajo që kanë të plagos kërkënd, por se kishte dalë në protestë për të mbrojtur nga prishja banesën e tij, të cilën e ka me leje. Jashtë kamerave, babai Danielit, Viktor Dobraj, shprehet si i biri u arrestua teksa po bisedonin për të bërë dorëzimin e tij vullnetar. Ai tha për Top Channel se i biri është dënuar në qeli, duke pretenduar madje se i kanë thyer edhe gishtat gjatë arrestimit, ndërsa është kërcënuar edhe me pistolet te koka. Nga ana tjetër, burime pranë organit të akuzës janë shprehur për Top Channel se Dobraj ka pranuar se kishte hedhur kapsole, por ka deklaruar se nuk kishte hedhur me qëllim për të shkaktuar plagosjen e oficeres. Përveç akuzës për plagosje të rënd, ndaj 18 vjeçarit është ngritur dhe akuza për goditje dhe kundërshtim të punojësve të policisë, pasi siç shihet edhe nga këto pamje, Dobraj ka goditur punojësit e policisë. Ai madje është ndaluar nga policia pak pas protestës, por ndërhyra e deputetëve të LSI-s ka bërë që ai t'i largojë policëve në atë moment, por t'u arrestuar më vonë. Sa kaq prokuroria ka bërë gati kërkesat për caktimin e masës së sigurisë për 11 persona, që janë identifikuar duke kryer veprime të palishme gjatë protestës, dhe për 6 nga ato pritet të kërkohet arrest me burg. Krahas hetimit në lidhje me aktet e dhunës në protestën që banorët e Astirit zhvilluan përpara parlamentit, prokuroria ka nisur edhe një tjetër hetim në lidhje me përdorimin e lëndëve piroteknike në këtë protestë. Ekspertë të balistikës dyshojnë që kapsolat që janë hedhur në këtë protestë mund të kenë patur element të shtuar të lëndëve shpërthyese në mënyrë artizanale, me qëllim për të rritur si fuqinë e zhurmës ashtu dhe atë të shpërthimit. Për këtë arsye, prokuroria ka kërkuar që disa dhjetra kapsolla që janë kapur një 17 vjeçari, që i shpërndante ato mes protestuesve, t'i nënshtrohen ekspertizës balistike, pikërisht për të provuar nëse brenda këtyre kapsollave ka patur element të shtuar të cilët rrisin fuqinë e shpërthimit. Në Peqin banon familja Ina Nukës, 24 vjeçare, anëtare e repartit Shqiponja, e plagosur në protest. Babai dhe gjyshja e saj që e ka rritur tregojnë se përse Ina zgjodhi policinë dhe kundër dëshirës së prindërve të saj. 24 vjeçaria ka dalë ndër më të mirat në shkollën e policisë.
Ditët e fundit e gjithë vëmendja e opinionit publik ka qenë e përqendruar tek plagosja e policës në krye të detyrës gjatë një proteste në kryeqytet. Por kush është Ina Nuka, vajza 24 vjeçare me pasionin e madh për të bërë police, pavarësisht mospëlqimit të prindërve të saj. Ina ju përkushtua pasionit të saj me të gjitha forcat, duke dalë shkëlqyer në shkollën e policisë. E lidh dëshirë për shkolla e policisë. Kishte qef si erdhi kjo dëshirë? E kishte pasion shumë. Pasion se kanë në pisi vetë në gjyshi, në gjaja mamës vetë, policinë kanë qef shumë. Unë s'qesh dakord për vete. Nuk ishit ju dakord? Ja, sa më për emën në shkollu shokë policia. Një dëshirë e sajtë, nuk e përgjë qefin e vazhdoj. E arriti qëllimit. Plagosja e punonjëses së policisë u bë menjëherë virale në rrjetet sociale, duke e rënduar edhe më tej për jetimin e familjes, e cila mbi të gjitha falenderon Zotin, pasi mund të kishte shkuar shumë më keq. Risku e sajtë, si të dalim se një, ajo risk. Po jo rinë për inë, për çdo njëri. Ti të hupse dishe me keq, inë ka pas të këtu në qafë. E ka heq, në të moment që ka heq, ka pas në dorë. E në këpo dy gishtat. Ose dy të tjera të ka të ndumën, të modhë dhe gishtit. Dhe ishe ma keq. Falenderojmë Zotin, në të rast, shpëtojmë i kaq. Për gjyshen që është kujdesur për rritjen e Inës, është shumë e vështirë të pranojë që një vajzë vetëm 24 vjeç të mbetet e gjymtuar. Që vështirë që kam pa televizor, nëna është bërtitme. Që më hejmë pësa kam rrit vetë. Bërtita sa patën kokë. Pa i me jam qëtësu i qikë, ma tjetër. Po që kam pa në dhja tje kur hëna mërena, filloj gasë me kja, pa të mohët sa më pamë. Po vetën këte e që për falim në jetë shumë që aqonë ne, që nuk ma lanë këtu. Nga informacionet e familjarëve, gjendja e Inës në Turqi është e mirë, pas një nate të vështirë për shkak të infeksionit që kishte marrë dora e saj. Ina ka mundur të komunikojë me baban dhe gjendja e saj psikologjike paraqitet më e qetë. Unaza e re sërish u bllokua sot nga protesta e banorëve të zonës, të cilëve ju bashkuan edhe deputetët e opozitës në këtë protestë. Përshëndesim partitë të Magatit me në krye Lulzim Bashën. Lulzim Basha, kreu i opozitës sërish u bashkua protestës së banorëve që preken nga zgjerimi i Unazës së re. Basha paralajmëroi kryeministrin të mos ushtrojë dhun ndaj protestuesve dhe të garantojë transparencë dhe dhënien e dëmshpërblimeve. Basha tha se për të larguar Ramën ka vetëm një rrugë, revolt popullore. Bandat kriminale dhe qeveria janë bërë një. Dhe kjo nuk mund ndodhte, po të kishte një prokurori, por ne nuk kemi prokurori. Kemi një prokurore politike që ka një detyrë, të shkel ligjin, të shkatrojë hetimet për të bërë Edi Ramën. Prandaj dhe zemrimi popullor ka marrë to për masë. Ata e kanë kuptuar që qeveria i dhunon, ju shkel të drejtat e tyre, ju në përkëm të drejtat e tyre, ju merr pronat, i gjobit, dhe pastaj kur shkojnë për të kërkuar të drejtat e tyre tek drejtësia, e kuptojnë që edhe drejtësia është një me kryeministrin. Prokurorët dhe gjyqtarët që komandojnë me telefonata. Prandaj rruga e vetme është rruga e përballjes popullore. Dhe zgjidhja vetme politike është largimi kësaj bande hajdutësh me krye Tiranën. Kreu i PD-s paralajmëroi edhe policinë se dhuna që kanë ushtruar në komisariatet e Tiranës është regjistruar dhe do të mbajnë përgjegjësi secili nga përgjegjësit. Policia deklaroi zyrtarisht se deri më tani ka shoqëruar në total si pjesëmarrës në protestë 135 persona gjithsej, nga të cilët janë proceduar penalisht 129 prej tyre. 12 janë arrestuar në flagrancë, po deri më tani vetëm një prej tyre është ndaluar, agresori i policës. Në gjendje të lirë do të hetohen 113 persona, ndërsa 3 janë të shpallur në kërkim. Mes të proceduarve për pjesëmarrje në këto protesta janë dhe një numër i madh i deputetëve të PD-s, si dhe kreu i saj, Lulzim Basha. Numri total i punonjësve të policisë që kanë marrë pjesë në tubime është 2070. 1520 të policisë kanë qenë të drejtorisë vendore të Tiranës, ndërsa FNSH-ja ka përfshirë për ruajtjen e protestave 550. Gjithsej janë regjistruar 22 protesta, një prej tyre para parlamentit dhe një para bashkisë së Tiranës. Kryetari i Bashkisë Erion Velia i tha sot se janë të paktën 7 familje nga zona e Unazës së Re që preken nga projekti Unazës së Re, të cilat kanë pranuar të marrin bonusin e qeras nga bashkia.
Edhe pse po protestojnë, disa nga banorët e zonës së Astirit kanë pranuar të marrin bonusin e qiras nga bashkia për shtëpitë pa leje që do të shëmben. 7 familjet e para janë paraqitur për banë bashkisë. Do t'i falenderoj për besimin që i kanë dhënë Bashkisë Tiranës dhe unë besoj që për sa kohë gjysma e familjeve do trajtohet nga RSH-ja me pagesën kesh, për çfarë vlen pronën e tyre. Dhe gjysma tjetër nga Bashkia e Tiranës, ku si këta 7 parë të hënën përgatiseni të presin pjesën tjetër. Për Veliajn, zhvillimi i kryeqytetit nuk do të ndalet, pasi shumica e qytetarëve të Tiranës e dëshirojnë atë. Ndaj njoftoi banorët, ndërtesat e të cilëve do të shkatërrohen nga ndërtimi i unazës së re, se për ta do të ofrohet një paketë sociale. Partia Socialiste është e vetmja që të gjitha këndërhyrje i bën me një paketë sociale. Edhe në rastin e unazës së re, është shumë inkurajuese. Tiranës do t'i dalim zot vetë, dhe është lajm i shkëlqyer që ata që kanë letrat e pronës po shkojnë në RSH për të marrë kompensimin e tyre. Ata që nuk kanë asgjë, kjo është e vetmja forcë në qeveri edhe në bashki që ka një ofertë sociale, se ka asnjë bashki tjetër. Në ceremoninë e marrjes në dorëzim të 134 mjeteve të reja për policinë e shtetit, kryeministri Rama foli për ndryshimet që duhet për të përmirësuar punën e policisë, ndryshim në shërbim dhe futjen e teknologjisë. Rama hodhi idenë e krijimit të gjandarmerisë dhe për një luftë pa kompromis në 3 vitet e ardhshme. Një flotë e re automjetesh për policinë e shtetit janë pjesë e kontratës që garanton rinovimin çdo 4 vjet. Garantojmë që mos ketë më kurrë histori si ato që e kthyen policinë e shtetit në objekt komedish për shkak të ngecjes në rrugë. Tashmë që sipas kryeministrit Rama, policia ka rifituar besimin e qytetarëve, sfida e radhës është krimi organizuar. Kemi hequr vetëm në 2017 nga organizatat kriminale mbi 40 milion euro pasuri. Në 2013 kjo shifër skalonte 1 milion euro. 3 vitet e ardhshme të jenë vitet e një shkatrimi spektakolar të krimit të organizuar. Për këtë kryeministri është i bindur se nevojitet një forcë e re speciale. Një forcë shpejt reagimi parandalus, një forcë super speciale, duhet të çojmë përpara dhe të finalizojmë diskutimin për gjandarmërinë. Përballë uniformave blu, Rama replikoi me kreun e opozitës Lulzim Bashën, i cili e quajti të patrajnuar efektive Nina Nuka, që pësoi dëmtime gjatë protestës para parlamentit. Humbi gishtat sepse nuk ishte e trajnuar. U tha nga ata cilët kanë përgjegjësi drejt për drejt për nxitjen e dhunës dhe për goditjen me lëndë plasëse, të cilën Kodi Penal i Republikës Shqipërisë e dënon si krim të rëndë. Dhe ishte pikërisht gatishmëria e reagimit që i shpëtoi asaj jetën, sepse sot do të kishim, lavdi Zotit kjo nuk ndodhi, të parën dëshmore vajzë policisë shtetit. Në daljen e parë publike pas betimit si ministri i brendshëm, Sandër Leshi kishte një apel për qytetarët dhe politikën. Ato duar që u ngritën kundër Ina Nukës dhe kolegëve të saj na tregojnë se verbria politike e ka për herë potencialin për të sjellë dëme, për reflektim serioz ftoi dhe përfaqësues të caktuar politik, të cilët nuk duhet kurrësesi të rreshtohen përballë policisë, por vetëm në krah të saj. Qeveria publikoi sot 3 emrat për antar të bordit mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë. Me vendim të qeverisë së Ramës, ai është propozuar së bashku me 2 kandidatet e tjera, Edlira Luçi dhe Suela Popa, bashkëshortja e deputetit të LSI-s Vangel Tavo. Majoranca në kuvend propozon Arben Malajn, Artan Hoxhën dhe deputetin e PD-s Florion Mima, por ky i fundit i tha Top Channel se nuk do të pranojë. Reagon edhe Partia Demokratike. Zgjedhja e antarëve të rinj në Këshillin Mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë duket se ka trazuar më tej situatën politike. Ashtu si në rastin e KQZ-s, Partia Demokratike ka vendosur të mos propozojë asnjë kandidaturë edhe për Këshillin Mbikëqyrës të Bankës, për shkak të marrëdhënieve të kushtëzuara që ka me majorancën dhe qeverinë e Edi Ramës. Por përmes një lëvizje të paprecedent, deputetët socialistë në Komisionin e Ekonomisë, në 3 kandidaturat e propozuara për bordin drejtues të bankës, kanë përfshirë dhe deputetin demokrat Florion Mima. I kontaktuar nga Top Channel, Mima e cilësoi kandidimin e tij nga ana e majorancës si një akt të turpshëm provokimi. Deputeti demokrat i Durrësit tha se nuk ka pasur asnjë dieni për këtë kandidim dhe se nuk ka ndërmend ta pranojë. Veç Florion Mimës, 2 emrat e tjerë të propozuar nga Komisioni i Ekonomisë janë dekani juridikut Artan Hoxha dhe ish-ministri socialist i financave Arben Malaj. Por propozimet e kuvendit nuk janë të vetmet që kanë trazuar situatën politike në vend. Edhe emrat e propozuar nga qeveria kanë rezultuar surprizë, ku bie në sy veçanërisht kandidatura e Ridvan Bodës. Për shumë vite me radhë, Ridvan Bode ka qenë një nga kundërshtarët më të fortë politik të Edi Ramës.
por tani ish-ministri demokrat i financave është propozuar nga qeveria socialiste si një nga 3 kandidaturat e saj për Këshillin Mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë. Megjithatë, ndryshe nga rasti i Mimës, kandidimi i Bodes nga qeveria duket se është bërë me pëlqimin e këtij të fundit, e madje ish-ministri demokrat ka aplikuar vetë pranë Këshillit të Ministrave. Veç Bodes, 2 kandidaturat e tjera të propozuara nga qeveria për bordin drejtues të bankës janë ish-drejtoresha e Agjencisë së Zhvillimit Rural Suela Popa dhe shefja e Departamentit të Financave në Fakultetin e Ekonomisë, pedagogja Edlira Luçi. Suela Popa është bashkëjetuesja e deputetit të LSI-s Vangel Tavo, e cila më parë ka drejtuar Agjencinë e Zhvillimit Rural. Ky është Top Channel. 2 persona gjetën vdekje në një aksident rrugor, ndërsa një fëmijë është plagosur rënd. Aksidentin tragjik ndodhi në nikël të Fushkrujës, ku një furgon doli nga rruga dhe përfundoi disa metra poshtë saj. Drejtuesi i mjetit Islam Malja dhe Lindita Mjekra janë 2 viktimat e aksidentit tragjik, ndërsa udhëtari tjetër, një fëmijë 10 vjeç, u plagos dhe mjekët thonë se pavarësisht të gjendjes së rënd, ai rezulton jashtë rrezikut për jetën, duke parë me detaje të gjithë parametrat jetësor. Sipas policisë, paraprakisht dyshohet se shkak për aksidentin është bërë humbja e kontrollit nga drejtuesi i mjetit, i cili pasi ka humbur ndjenjat në drejtimin e makinës, ka bërë ecje të çrregullt duke dalë nga rruga. Punojësit e një fasonerie në Flak të Durrësit kanë pësuar helmim nga kimikatet që përdoren në repart dhe disa prej tyre janë dërguar në spital. Një pjesë edhe drejt Spitalit Universitar të Tiranës. Një grup punojësesh të një robaqepsie në Flak të Durrësit u paraqitën në gjendje të rënduar shëndetësore pranë urgjencës së spitalit pas ditën e së shtunës. Ka qenë ora 13:30 kur në një nga robaqepsitë e shumta që veprojnë në Durrës, 8 punëtore janë ndier keq dhe u dërguar në spital. 7 prej tyre u shtruar me një herë dhe ndodhen nën kujdesin e mjekëve, ndërsa njëra mori ndihmën e parë mjekësore dhe u largua për në banesë. Pas vlerësimit të gjendjes së tyre nga mjekët e Spitalit të Durrësit, 2 nga gratë e shtruara u dërguar në Spitalin e Traumë Toksikologjisë në Tiranë për trajtim dhe ekzaminime të mëtejshme. Morën ndihmën e parë me perfuzione dhe me medikamentet që përdoren në të tilla raste dhe aktualisht gjendja e tyre, parametrat vital janë brenda normës. Dhe për çdo eventualitet morën masat si drejtori për të duke siguruar rreth 48 deri në 50 vende bosh, në mënyrë që nëse do kishim fenomene më të zgjeruar të ishin gati për të pritur gjithë pacientët. Nga veprimet paraprake, policia deklaron se në ambientet e robaqepsisë, teksa puna vazhdonte në repart, disa punëtor kanë çmontuar një kondicioner i cili ka lëshuar gaz. Kjo dyshohet të ketë shkaktuar gjendjen e rënduar të një pjesë punonjësve. Ky nuk është rasti i parë i helmimit të punëtorëve të sektorit fason në Durrës. Disa muaj më parë, një tjetër helmim masiv ndodhi në një tjetër robaqepsi në Shkozet. Kushtet e rënda në të cilat punojnë vajza e gratë të këtij sektori mbeten një nga problemet më të mprehta me ndikim në sigurinë dhe shëndetin e të punësuarve. Universiteti Politeknik del më i korruptuari dhe pasti vjen Kamza. Kjo është renditja e universiteteve me probleme me korrupsionin, sipas një listimi të qendresës qytetare. Të dhënat kanë dalë nga intervistimi mbi 500 studentëve. Ata tregojnë se forma më e zakonshme e korruptimit është blerja e notës. Universiteti Politeknik i Tiranës shfaqet si më i korruptuari në vendin tonë, në mas 80%, dhe ndiqet më pas nga Universiteti Bujqësor i Tiranës me prezencë të këtij fenomeni 77%. Ky monitorim është bërë nga qendresa qytetare në lidhje me korrupsionin në universitetet publike. Gjithsej janë intervistuar 501 studentë të nivelit bachelor dhe 139 studentë të nivelit master. Pyetjes kryesore: a është i pranishëm fenomeni korrupsionit në universitetin tuaj? 73% e studentëve të anketuar pojnë se korrupsioni është i pranishëm në universitetin e tyre. Format e përhapjes së korrupsionit janë të ndryshme, por sipas raportit 43% e studentëve kanë paguar në këmbim të notës, përmes një personi të tretë. Jo thjesht ndërmjetës sekretare apo administrat, por ka arritur deri aty sa përdoren edhe lokale, ku shkojnë dhe lihen lekët e kamarierët. Ka dhe raste direkte, përgjithsisht janë përmarrjen e një note të pamerituar, por edhe detyrimin e blerjes së librave, që edhe kjo patjetër mund të quhet një formë abuzimi dhe korrupsioni. Ajo çka bie në sy nga të dhënat është se edhe vetë studentët, 24% prej tyre, janë të gatshëm të bëjnë palë me korrupsionin, duke ofruar rishfet, por harrojnë dëshkimet ligjore. Në kodin penal, për sa i përket korrupsionit pasiv, pra për atë për të cilin akuzohet pedagogu, dënimet shkojnë nga 2 vjet deri në 8 vjet,
dhe studentët vetë ndëshkohen në rastet kur kryen korrupsionin aktiv nga 6 muaj deri në 3 vjet. Me këtë situatë kur shifrat janë alarmante, Ministria e Arsimit apo edhe vetë strukturat brenda universiteteve duhet të ushtrojnë kontrolle për të parandaluar këtë fenomen. Unë si pedagog apo si qytetar do i quaja sukses që mjafton të nxjerrim nga auditorët. Të denoncojnë rastin paraprakisht, para se të jepen parat, të kemi mundësi të kryejmë arestimet në flagrancë të pedagogëve. Fermerët jo vetëm në Myzeqe, por edhe në Zadrim janë shumë brapa me mbjelljet. Për më tepër në këtë zonë të Lezhës, tokat shumëpjellore janë lënë tërësisht djerë. Stina e Vjeshtës është quajtur ndryshe stina e të mbjellave dhe në veçanti muaj nëntor shënon kulmin dhe fermerët shprehen se tani toka duhet punuar e duhet mbjell. Por realisht nuk po veprohet ashtu siç është në teori, sepse në fakt qindra hektar tokë po lihen pa punuar. Zona e Zadrimës është njohur gjithmonë për tokat me prodhim të lartë bujqësor, por sot kostoja e lartë e punimit dhe emigrimi kanë bërë që tokat të mbetet pa punuar, tregojnë fermerët e zonës së Zadrimës. Fushat nuk millen se rinia ka dalë jashtë. Fushat nuk millen se çmimet janë stratosferë, çmimet e punimeve. Janë kanalet janë bllokuara. Është një arsye tjetër që ndikon domosdoshmë plus shpenzimet që janë shumë të mëdha. Është një arsye tjetër sepse s'ka ngel kush. Faktorë të tjerë të lënies së tokave djerë janë mospastrimi i kanaleve të kullimit, pesticidet jo cilësore, si dhe mos subvencionimi nga ana e shtetit, edhe për ata pak fermerë të cilët kanë mbjell. Edhe se kam tokë, e kam kote kam djerë, se nuk e kam me në verdi. Nuk ma vlen bara qirarë mu, me sy, me disku, me mjell, me abijet, me korë. Me transportu, me ashtu, unë takon me shpenzu ma shumë se me fitu. Arsye kryesore është që kanalet janë bërë rrafshme tokës, s'ka si lloj kullimit. Dhe mielin tokën s'marrin prodhim. Po me mul naftën mu për shembull, qeveria, ose mu intereso qeveria, edhe unë e marr veten. Lënia e tokës djerë penalizon në mënyrë të drejtë edhe agroturizmin. Këtë fakt e pohon edhe një sipërmarrës në zonën e Zadrimës. Të bësh agroturizëm ndërkohë që klienti, turisti vjen këtu dhe ndërkohë që vjen këtu gjen toka djerë, absolutisht nuk është agroturizëm. Pa diskutim që indikon shumë edhe në pesimizëm, domethënë kjo pjesë. Pa dyshim që vështirësitë janë të mëdha, nuk janë të vogla. Po për minimin tim edhe përveç gjitha këtyneve, që janë shumë gjëra, janë shumë elementë që vështirësojnë gjën. Fermerët në këto anë në pamundësi për ta mbjellë tokën e lënë atë të djerë, duke shfrytzuar si kullota për baktit. Këto janë pamje ku siç shihet, sipërfaqe të mëdha të tokës bujqësore janë kthyer në kullot në fushën e Zadrimës. Nuk ka ende një afat se kur do të hapet rruga që u bllokuar në aksin në Levan-Tepelen. Ajo duhet të mirëmbahej nga kompania Salilari, por sërish një masiv gurësh rambi rrugë. Autoriteti i rrugëve thotë se po hapet një bypass për të lejuar kalimin derisa të pastrohet shembja. Rruga nacionale Levan-Tepelen do të qëndrojë sërish të bllokuar edhe për një kohë të pacaktuar për shkak të shembjes së një masivi gurësh mbi shtratin e saj. Si zgjidhje provizore, autoriteti i rrugëve ka gjetur hapjen e një shtegu disa qindra metra të gjatë nga ku mjetet mund të kalojnë. Punimet kanë filluar që ditën e djeshme dhe do të zgjasin disa ditë. Ndërkohë vatra e rrëshqitjes është ende aktive. Zona po mbahet nën monitorim për të shmangur rrezikshmërinë dhe planifikuar më tej fillimin e ndërhyrjes për eliminimin e rrëshqitjes dhe heqjen e sasisë së gurëve dhe materialeve të rëna në trupin e rrugës. Kalimi i mjeteve aktualisht vazhdon të kryhet përmes rrugës së vjetër të Ballshit, ndërsa autoriteti rrugor shqiptar do të informojë publikun në momentin që do të jetë i aksesueshëm bypassi për të rikthyer lëvizjen nga rruga Levan-Tepelen. Kjo rrugë me kontratë mirëmbahet nga kompania Salilari. Kontratat janë realizuar për të shmangur pikërisht këto probleme që megjithatë ndodhen. Sonte në gjurmë shqiptare, Marin Mema do të sjellë një vështrim mbi luftën e madhe dhe shqiptarët. Gjatë luftës së parë botërore, Shqipëria u bë shesh betejë për ushtrit e huaja. 100 vjetori i përfundimit të luftës së parë botërore kaloi në Shqipërinë e sotme, a thua se nuk ishte prekur kurrë prej saj. Por në fakt nuk është kështu, përkundrazi. Por cila ishte gjendja e Shqipërisë në këtë periudhë? Si u kthye vendi në një fushë betejë për ushtrit e huaja? Lufta e parë botërore ka pjesën e saj të dukshme, por edhe kulisat e nëndeshme në dëm të shqiptarëve. Një pjesë e tyre janë të njohura, të tjera kanë mbetur tërësisht në hije. Ato simbolizojnë padyshim
Një periudhë shumë të koklavitur që vuri sërish fatin e Shqipërisë në fije të perit. Serbët, malazezët, grekët, bullgarët, italianët, austro-hungarezët dhe francezët, por jo vetëm, shkelën tokën shqiptare. Çfarë bënin ushtarët vietnamez dhe ata senegalez në Korçë, cili ishte qëndrimi patriotëve dhe si humbën jetën më se 70.000 shqiptarë. Sonte në 2010 në gjurmë shqiptare të gazetarit Marin Mema do të trajtohet një temë që çuditërisht u anashkalua plotësisht në Shqipëri, cila ishte arsyeja dhe çfarë fshihet pas saj. Lufta e madhe në Shqipëri, nga Marin Mema, sonte, ora 20:10 në Top Channel. Në rrugët e Parisit ka përleshje mes protestuesve që kërkojnë uljen e çmimit të naftës dhe policisë. Në Champs-Élysées janë hedhur dhe bomba tymuese. Ai që nisi si tubim paqësori 10 mijëra njerëzve të mbledhur në Paris për të protestuar kundër rritjes së çmimit të naftës ka degeneruar shpejt në dhunë. Demonstruesit u përleshën me policinë që u përgjigj me gaz lotësiellës dhe pompa uji. Përleshjet shpërthyen në Champs-Élysées, në kohën kur tubuesit tentuan të thyenin kordonet e forcave të rendit që rrethojnë zonat kyçe në qendrën e qytetit. Turma ishte përpjekur të mësynte disa institucione të rëndësishme, përfshirë dhe rezidencën zyrtare të kryeministrit. 3.000 polici janë mobilizuar për frenimin e 10 mijëra jelekëve të verë. Organizatorët thonë se këto protesta janë faza e dytë e fushatës së tyre mbarkombëtare. Disa prej demonstruesve kanë shkullur gurët e kaldrëmit për të goditur forcat e rendit, e kanë lëshuar dretyra dhe fishek zjarr, ndërsa kërkonin dorëheqjen e presidentit Emmanuel Macron. Ministri i Brendshëm Christophe Castanet i akuzoi tubuesit se janë të influencuar nga liderja e partisë ekstremit të djathtë Fronti Nacional, Marine Le Pen, por ajo ju përgjigj përmes Twitterit duke akuzuar për pandershmëri. Sipas raporteve në kryeqytetin francez mund të jenë mbledhur 30.000 vet. Më herët një person me granat në duar kërkoi që protestuesve t'ju mundësohej një takim me Macronin. Tubuesit thonë se shefi Elizes është jashtë realitetit me pretendimet e tij për rritjen e taksave mbi karburantet fosile që të financohen në këtë mënyrë investimet në energjinë e ripërtëritshme. Tirana barazoi sot me Skënderbeun ndërsa përgatitet për derbin me Partizanin, i cili ruan kryesimin në Super League. Sot ka fituar edhe Teuta. Vladas, to për zonë pas dita, shënon skuadra. Nuk ka fitues në ndeshjen mes Tiranës dhe Skënderbeut për javën e 14 të kategorisë superiore. Në Selman Stërmasi, kjo përballje që në vitet e fundit ka qenë ndër më të zjarrtat në futbollin shqiptar dhe që u luajt pa praninë e tifozëve, u mbyll me rezultatin 1-1, me Bardhë Blut që i bën një dhuratë edhe rivalëve të Partizanit, duke i lënë në krye të renditjes. Dhe e gjithë kjo ndodhi një javë përpara derbit të flakë të kryeqytetit. Gjithçka ndodhi në pjesën e parë të ndeshjes me Skënderbeun, që kaloi pari në avantazh me anë të Bruno Ditës. Tirana vendosi ekuilibrin në fundin e pjesës së parë me Sentamun, duke i çuar shifrat në 1-1, që qëndruan të tilla deri në fund të 90 minutëshit. Mendoj që ekipi nuk ka lozur prap, besoj që ka lozur mirë. Pjesa parë do them që ka qenë pro nesh. Në pjesën e dytë kemi pas shumë oscilacione, pra ka qenë fragmatist e sulmet tona, ka rënë disi ekipi, por që gjithsesi prap ka pas një lloj ekuilibri. Ne kërkonim që të merrim maksimumin, duke para që dhe rivali jonë u ndal një ditë më parë, por për atë çka u prodhon fushën e lojës mund të jetë i dur, por këto ndeshje janë të vështira, por mund të bëhen shumë të lehta, kështu që edhe mund ta kishim zgjidhur, por gjithsesi është verdikti i fushës do ta pranojmë. Ndërkaq, në ndeshjen tjetër të kategorisë superiore, Teuta arriti të fitojë ndaj luftëtarit me rezultatin e ngushtë 1-0. Për skuadrën e drejtuar nga Bledi Shkëmbi, mjaftoi goli i Kallakut që në minutën e 3 për të marrë këtë fitore e për të ruajtur vendin e 3 në klasifikim me 25 pikë, ndërkohë që luftëtari mbeti me 13 pikë. Java e 14 e kampionatit do të mbyllet me sfidat Kamza Kuksi dhe Laçi Kastrioti. Në kinema imperial shfaqet Vejushat, historia e 4 grave që përballen jo vetëm me vdekjen e bashkëshortëve të tyre, por dhe borxhet që ata lanë pas. No idea, do you? Or did you choose not to know? Your husband stole $2 million from me.
Në Chicago në ditëve të sotme, 4 vejusha me asgjë të përbashkët përveç një borxhi të madh, të lënë nga